Stevo Pendarovski ka marrë dritë jeshile nga Kongresi 23 i LSDM-s, me këtë edhe zyrtarish, a i do tjetë kandidati i LSDM-s dhe koalicionit për kandidat presidencial për zjedjet e 21 prilit. Për mua paraqet ndërë që jemi mbështetur nga 31 parti, nga të gjitha bashkësitë etnike, falënderimi veçandërit tek kjo struktur politike. LSDM-ja e cila sërish pas 5 vjetve, më dha shans që të garoj për president të shtetit. Ndërë që pas me i qëndrojnë edhe tre parti politike shqiptare, ta Stevo Pendarovski gjatë fjalimit të ti. Pendarovski u shprej i prerë, nuk ka opcion tjetër për postë të fitojmë. Kongresi 23 i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë së Veriut filloi me fjalimin e liderit të partisë Zoran Zaev, në të cilin ai mes tjera shë prezantoi edhe emrin e kandidatit për president të shtetit, të përkrahur nga koalicioni qeveritar Stevo Pendarovski. Kandidati i përbashkët për qëllimet tona të përbashkëta është shoku jon Stevo Pendarovski, ta Zaev në promovimin e kandidatit nga koalicioni qeveritar. Zaev tha se me stabilizimin e vendit, me antarësimin e NATO, vazhdojnë të bindin të gjithë investitorët dhe me 625 milion euro, tashmë ka nisur të rriten investimet e huaja në Maqedoninë e Veriut. E gjithë vëmendja jon orientohet të reformat e brendshme. Duhet të krijojmë kushte për jetesë në Maqedoninë e Veriut. Është obligimi ynë që të realizojmë premtimin për jetë më të mirë për qytetarët, sistem arsimor dhe shëndetësor më të mirë, rroga më të mira, ta kryetari i LSDM Zoran Zaev. Zaev në fjalim theksoi edhe hapa që kanë bërë për të arritur suksesin për miqësi të mirë me të gjitha vendet e rajonit, dhe shtoi se tani të gjithë miqt flasin me superlativat më të mira për shtetin.